ndërmarrë se dhe shumë hapur, shumë botërisht, sinqerisht. Mysafiri imi në Konak sot do tjetë një njeri që realisht thot se nuk ka fare Konak. Dhe për këtë ai thot se i ka arsyet e ti. Ai është një personalitet që jeton mes dy shteteve, mes dy qyteteve, domethënë Kosovës, Shqipërisë, Prishtinës, Tiranës. Dhe kjo është realisht arsyeja pse ne kemi vendosur që intervistën me të ta realizojmë këtu në autostradë, që i lidh këto dy vende. E që realisht në një farë forme është edhe një konak jo rrallëherë për mysafirin tonë. Për të, autostrada, vetura, kafenet janë vendet ku ai kalon një pjesë të madhe të kohës. Por kjo nuk është arsyeja e vetme pse mysafiri ynë s'ka konak. Ka edhe arsye tjera, të cilat do t'i mësojmë gjatë intervistës që do ta realizojmë me të këtu, në këtë studio të improvizuar. Bëhet fjalë për Albatros Regjan, i cili viteve të fundit njihet për krimtari letrare, por që më herët ka qenë i angazhuar edhe në çështje tjera, qoftë politik apo angazhime shoqënore. Albatros Regjaj, mirë se të gjitha në këtë konakon të ujë levizës, kisha me thonë. Edhe me që thatë mirë se edhe në këtë studion time të improvizuar këtu. Kisha dash me fillu këtë intervjist me ju me një pyti që realisht lidhet pak me emrin e këti emisioni, pa dhe me faktin që ju njëri që realisht thoni që s'keni konak. Pse Albatros Regjaj s'ka konak? Ose edhe pse ka vendosë me bo një jetë tilë, po thëmë do shta të tipit bohem janë, nëse me në thëmë. Më vjenë shumë mirë që e fillu më kështu, sepse kjo është një mundësi me tribu diska për ato që farë unë sot janë vërtetë. Unë kam zedhë të jetoj një jetën kohë me zbë qytetë, ma një jetoj në Prishtinë dhe jetoj në Tiranë të një jetën kohë. Do në mëngjesi më zënë Prishtinë, darë kam më zënë Tiranë, pastaj mëngjesi prapë më zënë Prishtinë, se ta shumë e përkëthejnë për i Tiranës dhe në morën vesh të ta këhomi këtu. Kjo nuk më dollë vetëm e ty, më dollë me shumë miqë të mi, në cilit faktikisht ata e në duke shku diku tjetër, unë diku tjetër e ta këhomi në rrugën. Ndoj herë ta këhomi kështu shpejt e shpejt, buzë autostatës dhe e për t'ki kata. Kjo është stili jetës që mu sot më përshtatët, unë nuk mui me nejtë me një vend, nuk mui me imaginu vetën me nejtë për një kod gjatë me një vend, nuk mui me imaginu vetën t'lidhën për 4 mure. Nuk mui me imaginu vetën të pidhëm me një lagje. Nuk mui me imaginu vetën të zhohëm gjdo më njëz dhe me i po të njëjtat fëtyre. Kam nevoj me po ndryshime, kam nevoj me po gjona të reja që më dojë në jetën teme, në përdiqëmërin teme. Kam dëshirë më sprëvu në gjona të reja, dhe mu kjo më përqenë. Më përqenë kjo formë të jetuarit, e kam rizbulu vetën, e kam rizgjeti vetën. Më duket vetja pak për jam dhe pak e sinqertë, më si artist, më duke të vetja kështë janë personajë aty në filmeve që i këmë pa kërë këmë se një ri, edhe e baj atë jetë, më shonë emi ritma ato farë bluzat, Rebel Without a Cause, et tjera. Në rinin tonë në kemi pas shumë ko mi eksploru këto gjëra, se kena pas prioritetet tjera. Edhe tash, unë faktikisht kam vendosë të jetoj, edhe kjo është mënyra ime e tjetuarit, edhe nuk presë që dikush me e kuptu këto, kjo është mënyra ime e tjetuarit, dhe më përqenë, tjetoj në autostradë, të flenë dhe herë në autostradë, merë gjumit, tekstualisht merë gjumit në këto pika, së të flejë gjysë orë, një orë, dy orë, së që dhe polist, sidomos në anën shqiptarët, kufirit, ata e mësume mu, dhe në është Albatrosi gjumë, të arrujmë, do më thonë, që mësë pja prish në kush të rezinë, dhe një jemi sigur, një jemi shumë i sigur këtë mërë tjetërën. Okej, Albatros, nëse më lejon me të tjirë Albatros gjithkonë, që mësë të... Dhe me thonë, ti autostradën e konsiderën si një farë lojë konaku të tujnë. Shpia ime dytë, e para ndër. Dijet që njerës të konakon e përdorin për të pritë mësafer, meq, shok, për të bo gjumë.
Ku realisht i pret mysafirët me Albatros? Ta shkan dyshu kohëra ti doshë, më kësh më si për para të bëndë. Unë edhe jam indikuar shumë edhe biljetës në që bëhët në Tiranë, pa të kështë në pjesë të malë të jetës time sociale, unë e kom bartë metropolin e malë shqiptarës. Me vota shqiptarën ka dy metropole, ka përshinë dhe Tiranë. Edhe ta shmën, pak kush diku i shko në shpi, në gjitha takimet, drekat, përshidhe drekat familjare, gjitha bëhen në për lokale, në për restorane, nuk bëhen më në për shpi. Njerëzit shtëpin e kuptojnë si një hapsin shumë private, nuk është si për para, kur i ke shku njerëzit edhe pa paralajmërim dhe ju fut mranda. Sot që shkosh njerëzit pa paralajmërim i bën nervoz. Dhe kështu që unë ta jam inkorporu tërsisht në këtë mënyrë të jetimit. Dhe kështu që unë i pres njerëzit ju thamë që është një fjallë anglisht, home is where the heart is. Kështu që home është konaku në këtë zhargonin tonë, është aty ku zemra ime, dhe zemra ime rre sot këtu. Në është dinamike, tërsisht, dhe i presë, ata njerës që më respektojnë dhe më duan mua, ta respektojnë dhe mënyrën time të jetuarit. Okej, okay, Albatros, jeta jote mes dy kryqytetëve, mes dy qyteteve të mëdhaja shqiptare, a mundesh me na fol, ose me na dhoni një definicion për këto dy vende, ku ti e ka lënë një pjesë të madhe të kohës, po edhe me na tregu pak a shumë të mirat edhe të këqijat, ose ajo që atë pëlqen edhe të pengon të të dyja. No, si Prishtina, si Tirana janë metropole, kuptimin e këtë fjales. Fjala metropole në kupton një vend ku gjitha rrugë qojnë. Kosovë gjitha rrugë qojnë Prishtinë, pavarësisht për kunisë, është kemi përfundu Prishtinë. Po gjitha rrugë shqiptare, a je në Shqipëria, po ja Shqipërisë përfundojnë në Tiranë. Ta është Tirana metropole ju një madhë. Që që Tirana metropole i madhë, Prishtina metropole i vogë. Po asin dilemë, këto janë metropole. Kuptimin janë qytetet mirë filta, sot në nocionin bashkohor. Do shta para 50 viteve, 60 viteve, qytet ka qenë Prizreni, tjertë ka qenë më pak qytete se Prizreni. Pa e marë si shendë. Sot, qytetet mirë fjeta janë Tirana dhe Prishtina. Unë jam ti përban, kam dëshirë një jetu në këto të dy vene. E, dhe qa e dalon Tirana, qa e dalon Prishtina? Qanë Prishtina në dukje nuk është sa duhet qytet. Infrastruktura, në na mungojnë bulevardet, e mjaftushme, është qytet në kodra, por shpirtin Prishtina e ka shumë qytetare. Do mëna është shumë qytet në shpirt. Jeta që bëhet në Prishtinë, si në nësi jeta e qefit, jeta artimit, është shumë qytetare. Është e pak kashush. Tirana në nën tjetër është shumë qytet në arkitekturë, ka hapsinat mjaftushme, knaqësh duke hecë. Njerëzit që kanë dëshirë me shiju qytetin duke hecë, Tirana është parajsë për ta. Ose ti mund të kalosh krejt punë, gjitha punë me i kryjt kamë dhe me shiju qytetin në gjitho aspekt mundshëm. Por shpirtin, si qytet, e ka pak matë ngurtë se Prishtina. Kjo është arsyeja pse njerëzit nga Tirana kanë shumë qef në orë në Prishtinë për me kalu mirë. Dhe kur i pyet pse është në Prishtinë, do të thotë kaloj mirë, kënaqemi. Por jeta e kënaqësisë, jeta e qefit është në Prishtinë. Do të thotë Tirana është jetë e mundësive, ato duhet të marrin 1% Tirana sepse është qytet i mundësive. Do të thotë atje ti mos vetëm nëse nuk don, se nëse ke vetëm pak iniciativë, do aty ke shumë jetë edhe është vend ku vlojnë idetë, edhe vlojnë mundësitë. Por parasysh këtu sa i tha për dy kryqytetet, po e marë për thëmë si një farë definicioni dhe është edhe për dy vendet. A mendojnë që, po të pys pak për nështë ama politike si pytje, a mendojnë që shqiptarët janë gaqëm, t'jenë bashkuar në këtë rast, t'jenë një, si që si të duhet? Po, në andër, në dëshirë, po, në realitet jo. Dëmëdojnë, në andër, duhet t'jenë politikisht korrekt dhe sakë, sepse të janë tema ndishme. Në andër dhe në dëshirë, po, këtë që të pytë, të andëra jonë, t'jemi bashkë, dëshira po. Në praktikë, në realitet, jo. Edhe dhëmë, pëse për e thëmë këtë, sëpse duhet me kalu disa breza, disa gjenerata, që të njerëzit për afrohen. Ne sot jemi e flasëm një gjuhë, pretendojmë që kemë njëjtën kulturë, por jemi ndryshëm në shumë gjana. Jemi ndryshëm në sistem të vlerave, jemi ndryshëm në mënyrën si i shojmë gjërat, jemi ndryshëm në raport me shtetin, jemi ndryshëm në raport me njëri tjetrin. Jemi ndryshëm, njëjtat gjërat e njëjta nuk e kanë kuptimin e njëjtë. Edhe për me ardhur deri te ky bashkim, duhet vjen një pikë ku gjërat e njëjta ta kenë kuptimin e njëjtë, jo sikur që është deri sot. Pastaj ka shumë mosbesim, këtë duhet më thonë, ka shumë mosbesim mes dy, domthonë këndej dhe andej kufirit, që janë faktor shumë transishëm. Mënyra si e bojmë ekonomi nuk është e njëjtë. Na jemi të njëjtë në muzikën që dëgjojmë, edhe këtu është merite artistëve të ri, sidomos të Kosovës,
cilët e diktojnë trendin e muzikës. Jemi të njëjtë pak a shumë në mënyrën si i bëjmë partit. Edhe pse për shumë Kosovarët janë më gazmorë, Shqipëris janë pak më të tërheshur. Por në gjonat tjera jemi shumë largë njëjtë dhe nuk mjaftojnë ato ekskurzionet ka 2-3 javë në pushime. Edhe kur shkojmë shumë qefë dhe pasaj përvendojmë duke e shohë një tjetër. Në mërëna shqiptarve ekziston një lej racizmi mërëshëm. Po kujtë nuk është vetëm raportin Kosovë-Shqipëri, kjo është dhe për mërëna Shqipënisë. Që në dalimet për mërëna Kosovës janë zbe, nuk janë si për para që një njëri i rajonit Lapit e ka pa me shumë dyshime dike për rajonit Dugazinit apo të tjera. E ndërsa në Shqipëri edhe për mërëna janë shumë feksume. E ke fjallën për veri jug, apo veri qytete? Jo vetëm veri jug, do më thonë, jo vetëm veri jug, për shemë, dorsakët kanë probleme me kavajsit edhe pse janë shumë afër me njën i tjetëri. Unë mendoj që jetë, mënyra jonë e tjetuarit në ka bëtë vedishëm, me se të shihojmë gjërat që janë përbashkët e jopim rrasi gjërave që në dalojnë. Që që po e thënë, do në dëshirë, në onër, po, në realitet, jo, bashkimi, do duhet një fuqie madhe ekonomike, një fuqie madhe intelektuale, dhe atë parë ekonomike, sikur që ka qenë të Gjermania, që Gjermania përëndimore ka absolu bashkë, po një fuqie madhe intelektuale që këto dalimet të shkrihen. Ndoshta pas 50 vitesh, njerëzit do t'jenë më të ngashëm. Tash për tash më nëjë që nuk ekzistoni kjo ka dishmëri. Dhe shtatë pës mu për këtë kur me nënë, ose sa ko do i duhe shqiptarë, realisht e thatë. Do shtatë mas gjysëm shekullit? Unë jam shumë optimist në këtë pikë që për 50 vite, mas gjysëm shekullit, dalimet, gjithat dalimet, te i kalohen edhe njerëzit janë të gashëm. Por është edhe një definicioni për kuvizim që hasë shpesh në muhabete, sepse duke jetu edhe në Tiranë edhe në Prishtinë, tema e pikrish kjo është një temë që ndjek kudo. Edhe unë dërreth më kujtohet një fjale vjetër e pledgëve tonë, vlezër, dashuri e madhe, miqësi e madhe, gatishmëri për njëri tjetrin e madhe, po se cili shpit vetë. Edhe kjo është një parim që menoj që sot për sot është një diçka që funksionon. Ne duhet t'i forcojmë këto dy shpi, t'i forcojmë shumë, t'jen shpi funksionale, demokraci funksionale, nërë ku ka rrenë, ku ka harmonit mrenshme, ku ka prosperitet, ku ka siguri që është shumë rëndësishme, sepse shpia kona ku shteti o një loj i madhe dhe duhet me pas siguri. Kur këto gjëra bërë, pas taj atë tjera të janë detaje. Ok, Albatros, e lo pak anë ashtu të qështjet e mdoja bashkimin. Kisha dashtë me fol pak ma shumë për ju, personalisht, tash për tash. Në kuptim në asaj që a thatë në fillim, ju thatë që keni vendosë me jetu këtë jetë tilë, mes dy qyteteve, në rrugë, po, jetë bohemi. Pse, qka? Qka ka ndodhë, ose qka ka shty Albatrosin që me vendosë me zidhë në stilë tilë tjetës? Por nuk ka qenë diçka e që unë e kam planifikuj, dashu, përshurë. Thjeshtë ka ndodhë diçka e jashtëzakonshme një jetën time, unë e kom pas një moment fështirë para disa vitesh, ku kam përjetu një, kam full disa herë për këtë, për mënë sartë flasë në kosh mjafë. Kam përjetu vdekje klinike, edhe unë në atë momente u pata pajtu me vetën që s'këthe e ma. Edhe kur fati e ka dashtë muri këthy, ajo ka qenë një pikë këthese në jetën time. E hasa vetën mas disa, jo ditve, disa orve që jeta për të shtynë të përpara dhe fillohet me pas atë përshtypje që mujë me vazhdu njejtë si ma erdithar vetës ndajnë. Êshtë kjo është një rast i dytë për ty që do vëshë. Dhe fillohet me mendu për vitet që i kam kalua dhe kujtot që kam bo me jetën time dhe kreç ka pash punë, pash kursime, pash angazhim për gjonat krecisht triviale, qoftë politika, qoftë ajo gjonat tërsisht triviale. Për mu dhe shumë, si t'ju bo kjo në modë, vëtë fatë. Qa në të bërë. Edhe thash, qa është e rëndësishme për mu? Qa është jeta imes? Qa është jeta për mu sot? Edhe erdha në përfundim që unë kam arru shumë gjona për vetën teme. Kam arru ondrat e mija, kam trathu vetën teme në esensë, thelbin teme. Edhe thash, jo, kësa ere du me jetu. Du me jetu ashtu si unë e mlerësoj që është e rëndësishme për mu, edhe jo ashtu si tjertë mi kanë prej teshat, robat mu.
që këtu njerëzit futin një farë modeli, duhet t'jesh kështu. I ke bërë ca vjetë dhe duhet t'jesh kështu. Sepse kër i banë 30 vjetë, 35, 20, duhet t'jesh kështu. A më në thash jo. Ose duhet bashkë kështu, sepse kështu ka bërë baba ytë. Ka bërë këmshitë të tu, këshëritë të tu. Ose je njëri serios, ki dalë televizor, po punë mamë. Ose s'duhet me bërë këto, sepse. Jo, ato janë kritë ngulfatëse. E kom kuptu që ato më kanë ngulfatë, nëse ka pas në arsye pëse më kom kolapsu, ja lë fajn edhe asaj, dhe pëse janë edhe arsye tjera, për ja lë fajn edhe asaj, që ja kom ngushtu shpirtin vetit. Edhe kom thonë, jo, ma, jo, dhe kom, jam bo nervoz me vetin teme, këra, pështu shumë sërë, dhe du po, po du më kem sa ma i sinësirë, jam bo nervoz me vetin teme, pëse kam liju në ato, e pëse unë kom arë në një piku se moj me në gjysën e jetës teme. Nëse pëse nuk ka kujtimet mira. Kur jam shute psikiatri më pas, se ta kolegët e mitë botës së artit të thëmë psikologu, jo, ajo nuk është psikologu, është psikiatri. Se psikologu merët në studime sociologike. E psikolog klinik ta po i thëjnë, është një ajta gjë, psikiatrë. E më ka identifiku faktorët të ndryshme stresit. Ne kretë vujmë për stresit. Nëmë, jemi gjendje kolektive të PTSD, së është e post-traumatic stress disorder. Edhe kam identifiku gjithë to dhe të truni im, vedia ime në njërë, dhe në autonome i ka bloku, kujtimet e këqia i ka harru, unë si moj men gjysmën e shokës klasës, që i kom pasë në gjimnazë. Thy se jam zhu një moment dhe i kom pasë 30 e diska vjetë edhe, wow! Dhe kum ka dhonë kjo rast i dytë, dhe në okej, du me jetu jetën ashtu si du. A duhet i bajt gjera që janë transishme për mu. Dhe duhet shkoj të bajt qef, dhe esat të ndjej që bajt qef, këto është dalimi me smirë dhe dikuj tjetër, e cili shkon banë qef, sepse duhet me bëjt qef dhe duhet me nejt pa tjetër me një partë i dhe njësht me njësit. Jo, unë e rrit dhe esat mund të më rrit. Nëse unë e më rrit grafikonin 11, më marroj, nëse e më rrit 3, më marroj, nëse e më rrit 6, e kërkoj partin tjetër mas orës 6, për shumë kërë fjallat e partit. Ose në kapë dëshira me shku me nejt buzdetit në qëtësi, nuk rri 7 ditë, sepse i kum pagu 7 ditë. Rri 2, nëse e kum rri, edhe 5, ja bëj halal, shkoj diku tjetër. Nuk bëm peng i skemave. Se duhet pa tjetër me shku në deti 10 ditë. Kush ka thonë që duhet me shku në deti 10 ditë? Kush ka thonë që duhet me shku në me marrë në hotel, ku e kam ushimin 3 herë dhe duhet me hangër, sa herë më ka thonë aj me hangër. Like, refuzoj me jetu në skema. Refuzoj me jetu në skema. Dhe kjo është e njëra ime që e përkvizon mu sot, është kjo. Dhe i ftoj kretë njerë që na dëgjojnë, na shikojnë tash, që djeni halën vetit, në këtë kuptim, refuzoni me jetu në skena. Nuk do me thonë që ti kime bo që ka ban Albatrosi, ose që ka ban aj tjetri. Duhet të bësh ato që ka ti, nëse ty e gjenë që cinë me shku edhe me peshku 3 ditë të drini, po mos e lodhë kokën që a thotë gruja jote. Nëse ajo është gruja jote, e mirë dhe do në ty, le të vjenë një ditë, le të rinë me ty aty të peshku. Për dyshe ti 3 ditë, apo 3 ditë me peshku, 3 ditë peshko. A duhet me shku me shokët e tu me lujtë futbol, shko lujtë futbol, mos se kufisohë vetën. Por, duhet me jadit halin atë kuptimi që ta bësh një gjë, po atë sa të përmbush. Kër fillon, do më thonë, mas me të përmbush, mo kërko të qka të re, ose thjesht kushtoj rëndësi detajeve tjera që edhe ato i ke neglizhu. Jeta është një përpjekje e pa fund të jemi të lumtur, në kur nuk jemi të lumtur. Janë dronca të vogla ato, po është një përpjekje pa fund. Kur hek dorë, kur je i vogël, kur je i ri, kretë që të donë, du më bëj ma, du më kone i lumtur, du më bëj, këtu rritë harën. Thjesht përkujtoj këto gjëra, edhe mos heq dorë për kësaj përpjekje. Albatros, ju thatë që keni pas një rast, një përjetim që realisht ju se cili njërë, ose janë gëgjat pak, po dhëmë ata që e provojnë, dhe më në vdekjen klinike. A mund është më në shpjegu pak, nuk po dhëmë me u zgjatë te për tani, po në formën tënde me më shpjegu, si ka qenë ajo, si është vdekja realisht? O, kur jam muhabetit e para me shokë, kom thonë nëse vdekja o kështu së zgjaj e punë, por prapë, një kohë e pak a humë tërsisht frikën për vdekjes, mas përvojës. Ta është më është rikëthyllë e prapë, se është natyrshme. Frika për vdekjes është gjë e ma natyrshme të ekzistan. Por ke frikë deri në një qasë, më kërë e kuptonë që s'ke asë gjendorë. Unë kam pasë, se kërë kam dje vetën që se mirë, kam qenë vetëm, tërsisht vetëm, kam qenë shtu. E kam dje ca ndryshime të vetëm. Edhe thash, okej, nuk do e bëj ato që e bëjnë gjithë shqiptarët më këthy në kokë më kravën tjetër, po jam qu,
është një gjendje shumë pikë sekondës, sekondë të bëma kes, me kanë të mija, ka më rritë ambulanta këtër dilët, brej dilët, të malës, të lagës. Së është lakë. Edhe, ku ke jam fut në ambulant, duan mu vetëm kalëshu fuqit. Ka kapa jo mjekja, fillon me magë, me më shiku, edhe e shetë që unë jam duke rëshit, edhe e dëgjoj zonin e saj të thonë, ma matë presion, tensionin e gjakut, këtë 60-40 e kam pas, këja maj me, edhe ka qenë rani. Edhe fjalla fundit e saj ka qenë, ajo bërtet, motër, shpejt, ndimën e shpejt. Kësha ka thonë shpejt, ndimën e shpejt, ajo, unë se maj men, po e maj men, motër, ndimën e shpejt. Edhe unë jam rëdzu, pi karikës, kam qenë karik, kam ra me gjuj, e hera fundit që maj, ka qenë ajo, është shumë e vërtet ajo puna tunelit që e përshku njerëz. Po ajo ka i shpjegim, sepse ty të bjen tensioni gjakut edhe ajo farë horizonti, via horizonti që e ke pështu, bjen. E ti duke që po bjen bashkë me rije në vije në horizontit për shetë dhe ti është një pikë atje në fundi, tunel. Edhe unë kur kam fillu me po atë tunelin, deja atë moment janë frigu. Ashtë e qasë kur nuk din më frigu, të kapë një farë ndjesie dhe e maj men që i kam thonë vetës, o zotë i kam dhe ca punë pa kry. Kjo menimi jemi fundit, i kam dhe ca punë pa kry. Edhe pas ta i kam hupë tërsisht, duan i kam hupë tërsisht ndjenjat. Edhe kur jam zgju, kam qenë atë farë në mjetin e ndimës shpejt, atë ambulantën, pak para se me hy në Qepurkë. Dhe të atë që ka qenë. Si pas atyne që kanë qenë me mu, që në ndërko edhe një mjek imi që më ka pa të shku, ku fut në ambulantë dhe ka po. Ka qenë aty një minut, disa sekonda, unë që kam pa shenja jetë, unë që di. Ka qenë përvoj Prevoj që mu më ka ndryshu, po dhe në më kërë të kapa jo, kërë je i vedishëm që shkove, nuk frikosh ma. Zotit a qënë i qëtësi, për të kushtë të ka s'ka zot, ajo është individuale, po qëfar do që të ketë, ta qënë i qëtësi. Shumë majtosh me fakte. Mu këtu desa dalë, pas ti përjetimi, dhe më dhonë një farëforme ti e ke pa atë tunelin. A besën që ka zot? Duke e pasë parasysh këtë përjetim që ju keni pasë? Dikush më të thotë që këtë janë lojna trunit, do të thonë ajo kemia fundit e trunit. Po, periuda kërë unë kam qenë pandjenja ka qenë shkurt, fizikisht me e matë, por mu më është duke një jetë e ta në anën tjetë. Një periud, e di që kom pasë kësa interakcionet që dishme, edhe thuj se me miljarda informata kanë kalu të unë që unë tash nuk di me i përkthy, një majt men. Po ka qenë shumë e gjatë me mafë me terma sot, që përshem, kërë përthot dikush ka qenë disa sekunda, një minut, dy, dhe avjor nuk është të mundë. Para kësa këtë përvoje, nuk kam besun, zotë. Si kur këtë tjerë, beson se e kia t'i dene, duhet këtë diçka tjetër, besimi është kategori abstrakte, se ti nuk i dëshmi që ka, zotë, që në kuptimin që nuk ka dalë zotë i me e pane. Këtë këmë besu si tjertë. Por pas sa i përvoja, unë e di që ka zotë, më jam bimë. Më tash me më pyti mu si e dinu zdi me trigu. Like, mund më të rrimë këtu një vjetë, tre vjetë, pes vjetë, një jetë tonë, për pisa s'ka me ta mbush me në ty, sëpse... Me gjithat kjo përvoj, ty ta ka shtu besimin pa, në atë që zotë i egzistat. E ka përforcu besimin, pi kategorisë besim në bindje. Se ka dalim, a? Pa, sigurisht. Unë jam i bindur, do në kuptimin, dështë ta fjalla e di, është e fort e arë, për jam i bindur që ka Zotë, që ka Krijusë, dhe jam i bindur që ajo është shumë i mëshirushëm, e nuk e ka zemrën tonë, se duke marë prasysh më katët që i ka mune, do më thonë, faktikisht, asë 3 sekundat që të sinat nuk më kishë me midhonë. Që që unë jam i bindur në ato që ka një fort, tash nuk duke shohëm në sepse se cili ka mendimet e veta edhe e imaginon ndryshe, për ka një forcë për tej kësa e egzistensës tonë. Pashteta Meka, e duam lumturin.
Albatros, ju, të më thënë, kanë diku kjo rast që ju me ndru stilin e jetës, po një kësisht me këtë ndrimin e stilit jetës të ju ka arë dhe diska tjetër, dhe më një keni fillu të kryoni, sigurisht që ju keni kryu dhe para kësaj, po nështë edhe stilit kryimit të te kanë ndru shumë. Dhe më në dikur ju keni pas vepra që ju në lidhë nështë politikisht ma shumë, që kanë pas të bëj, ato që i kenin, sigurisht. Po mas ti rasti ju në informës e tjetër jeni boni farë kryusi që i keni kushtu shumë rëndësi, dashnis, emocionit, bësa jo pak edhe erotizme të përshamo. Jo pak për shumë. Në shkrimet tu e mërzi ka shumë erotizm. Pse? Qa të ka shty ose qa ka ndiku kjo që ti me kalun këtë? Po ti e the vetë, unë kam shkru dhe për para, por në ato në shkrimit e mija para saj përvoje, unë jam kam lodhë shumë kokën kur që me nënë që a thotë, jam përpjekt, jam korekt, të shkruaj mrena një logike të saktume, mrena një standart të saktume, pa kuj ka interesuar. Edhe pas se përvoje më tjesht kam shkru, kam vendosë të shkruj gjana që janë të rëndësishme për mu. Nuk kam shkru ma unë për tjertë. Dhe atëherë kam shkru për tjerë. Nëse kam shkru diçka, dhe nëse ne jemi njoftë, unë ta kam sjell, ajtë dhe dzoj dhe tregom që ka pëmenon. Kjo përvoj më ka qliru, unë e mos e kam lodhë kohën kush që amenon. Edhe kam jam shprej ashtu si unë kam dje, jam dje që duhet më shprej. E kam përdor, dhe herë jam shprej edhe gabimisht për shëshnin, po unë jam dje ashtu. Edhe ato i kam dzirë në Facebook, jam i pari që jam dzirë Facebook, sëmëse ta kesh qartë, Facebooku, si të pas në atë kohë, po dhe tash, është një arenë e frikshme. Aty ka lëj-lëj tipi, del dikush aty të shkruan tash anonim, që kemi bërë të jetë? Që kemi bërë? Dhe me njës tash më marrë me se cilin që të shanë, ti s'ke plumat mjaftushëm, nëse me ndosë edhe me shkruan ekstremat e njerës. Po unë e kam marrë një pikë punë e madhe, like, i pëlqen, si pëlqen, është me mu, s'është me mu, kush pëllodhë men, është të rëndësishme për mu, mjafton. Edhe këtu ka ndodhë ajo që unë se kam pritë. Do njerëzit kanë reagu në këtë formë, kur kam mendu unë pse kanë reagu njerëzit, ata kanë reagu jo në njërën që kam shkru une, jo në perlat e mija, po janë reagu në vërtetësin tim, se kanë djetë që ajo që përshkru une, është e vërtet. Nuk kam unë përpjekja aty me zbukuru diska. E kam shprej si e kam dje, edhe kjo ju ka pëlqy njerëzit. Edhe kjo më ka bo mu pastaj me mendu për dilemat e artit bashkohorë. Don, arti bashkohorë sot nuk mundës më nga, nuk mina me rikriju Tolstojin, Dostojevskin, Pablo Nerudën, don, ato emnat e mdhe. Kjo është njëjtë sikur se një kompozitor tash me tentu me bo muzikë si Mozarti, si Beethoveni. Njerëzit ojnë, ej, kadalë se ne kemi dëgju këtë më abet, pa diska tre. Edhe sot që kemi shkru ti diska tre? Kreti kanë shkru njerëzit. Janë ato veprat me ka 700 faqe, gjitho formë, gjitho trajtë e mundshme letrare është konsumumë aty. Dhe qka mund të kryo është i tre? Është vërtetësia, kjo e bëdalimi. Je e vërtet, si e vërtet. Dhe ledzusi e dalon, me njerë e dalon. A je e vërtet, a nuk je e vërtet? A je të shqitë men aty? Apo po të regon në diska që është i jotja? Edhe pështash, pse kjo vërtetësia është e rëndësishme sot? O shumë rëndësishme sepse je dhe jo në falsë. Ka të cilë është falsë, del në kafe, sepse duhet me dalë në kafe, mos menoj njërzija që s'kam pare. Në duhet me dalë pa djetër. Po okej, okay, kënallë është me menoj ka 50 cent i ka së të cili, të me dalë në pi. Ose duhet shkojmë deti, mos menoj njërzija që po s'kemi shku si vjetë në deti. Ose duhet mune të busqesh, mos menoj në ta që jam kequne. Sepse pi fund fundit po mërzit e dikush nëse ti aje, aze, no, na jetojmë falsitet ekstrem. Ta është dikush sot falsitet ka qene për para, po jo ka që ekstrem. Sepse ka pos falsitet, po ka pos dhe solidaritet. Njerëzit ka thonë, okej, okay, okej, okay, po falë njerë i shprehu se të nimojmë. Sot, kush vjen nim? Kush e lodhë kokën kësot? Nëse ti tanë kohën nuk angazhohesh, kush vjen ty me ta obdere? Na jetojmë një shëshni, kam kushërin ka tonë atje, edhe shpesoj po më dëgjojnë, po shohin, edhe ata thonë, pëse s'po vjen ti të na? Po hajtë më në najarë atit të une. Tu si tash ti ke dalë tipi ati ka tunit babës tem, edhe tash më s'kam pun tjetër, du të me shku mi vizitu ata tanë kohën. Po e a mërtja, a vjen Prishtina erë, a vjen Tiranë, po shkrujëm, ko marrë, hajde, nëse smujme të pritë të shpia, të presë në kafe, të presë dikun. Në kjo sistemi jonë i tjetumit, dhe tash për këtë arsye vërtetësia është shumë rëndësi. Sot arti e ka, është i vërtet, s'është i vërtet, dalimin e bënë artisti, ku kush tjetë. Albatros, marë parasysh veprat që i kene pas para asaj që ka kemë përjetuar, edhe këto
mandej që janë shumë a shumë normalisht për nga numri edhe sa do mund edhe cilësia që me gjithat mbetet të ledzusi edhe njerë që i ledzojnë. A mendoni që jeni shkrimtari mirë edhe si i shihni komentet shpeshert njerëzve, ku po thomë njerëzve po flasë për komunitetin do shta që i takojnë, gazetarëve, artistëve, njerëzve që të kryuzve, që shpeshert edhe mund të kanë thënë që të kanë thonë që veprat e Albatrosit janë limonad, ose janë kështu, janë kështu, ose janë ashtu, nuk janë kushe diçka. Dhe më thonë, ju personalisht si ishini veten, a jeni shkrimtari mirë dhe si ishini komente që i ka njerëz zakonisht? Unë jam shkollu për shkrimtar. Unë nuk jam shkollu për të zgazi. Unë i kam kry 5 vjet Akademi të Arteve, drejtimi dramaturgjisë, shkruarit të dramës dhe skenarit filmit. Të dy janë zhandret më të rëndë që ekzistojnë në botën e letërsisë. Nuk ka shkollim ma adekuat për shkrimtar sot botën shkrimtare se sa drejtimi shkruarit të dramës dhe skenarit filmit që e ka Universiteti i Prishtinës, dhe është një katedër, mund të them, bukur e fuqishme. Por unë nuk e deklaroj vetëm shkrimtar. Shkrimtar të kitë të lidha shkrimtarve, qoftë Kosovës, qoftë Shqipërisë. Unë jam qef shkrus. Ta është kjo nuk më banë, më pak shkrimtare, ata kemi qartë. Po unë jam qef shkru, shkru nuk kuptonë, unë shkruj për qef temin. Unë nuk shkruj që ka menon lidha shkrimtarve, aty dhe pse kryt, duma onë, ka njerës shumë ditun që më një respektoj shumë, disa për tyne dhe profesorave të mi që kanë një investu shumë në ato që unë jam sot dhe unë jam përherë falenderus për ato që kanë bëtë unë, edhe për insistimin që e kanë pas gjatë shkollimit unë, por a një gjojë kam su dhe ato në akademi, sepse kur ledzon për veprat i kryuzet mlaj, e kupton që ata kanë qenë qenje që e kanë dosh lirinë e vetë ma shumë si gjithë ka tjetër. Për këtë arsye, unë jam qef shkru, shkruj për qefin tam. Edhe si e til, unë e pranoj faktin që jo se cilit, kjo ka qenë akti dyti qlirimit tim, akti i pari qlirimit ka qenë kur jam rebelu, akti dyti kur unë jam qliru prej nevojës me pas konfirmim për dikuj. Unë nuk kam nevoj për konfirmimin e dikuj fare. Kjo është këta silën, disa njerës, që binë konflikt interesit. Ta kemi qarë, që ata e në kolegë të mi, disa njerës cilit kemi pas njëjta në shkollë e kemi kry, njëjta të banka e kemi kalu, disa tjerë janë cilit shkryjnë edhe vetë, kam konflikt interesit. Albatros, në krimtarin tonë, si dhe mos, po them këto dë viteve të fundit, e përmenë më maheret, ka erotizëm, ka dashuri. Cila është arsia? A ka në një arsia këshu, po thëmë ma... Unë e ruhem shumë pej me gjithë vetën në debate politike, në debate ndjeshme. Jo për nëjë gjë, jo se s'kam mendim. Po, ledzunës të mi i takojnë kretë rrymave, edhe unë e du t'i respektoj ata. Edhe është një piku gjithë bëjnë pajtëm. Dhe në gjithë shqiptarët, pavarësisht veri, juk, Shqipni, Kosovë, Maqedoni, muslimant, krishter, ateist, tmajt, djath, kretë bin pajtim këtë pikë, do më thonë gjithë dëgjojnë, do unë marrë levdata njësoj si pëj të majdëve, si pëj gjaldëve, si pëj malokve të veriu, si pëj malokve të laboris, si pëj kosovarve, si pëj shqiptarve të shqipnis, si pëj atyne që janë pak më konservativë në të tove, në shkup, dhe në komentet janë të njëjta, dhe mu, do më thonë, po thu që seksi i bashkon shqiptare? Jo seksi, erotizmi, ta erotizmi i bashkon shqiptare, dhe kure ka folklorin ton me analizu folklorin para këti shekullit të fundit tragik përgjakshëm që ne e kemi pas, folklori yn i marrëshm i gjithi është folklor erotik, ne nuk kemi këngë patriotike të shekullit 19, kretë këngë patriotike në shekullit 20. Këngë tonat shekullit 19-18 janë këngë erotike, dysa madje edhe me motive homoseksuale, dhe më thonë që unë i vogël do lokum e tjera, që të është temë në vete, por në esens folklori jonë është shumë erotik. Pasaj është një detaj tjetër, që e pranojnë ta publikisht gjithë politikanë tonë, pavarësisht kujt janë, asë Shqipnisë, Kosovës, asë Maqedonisë, të majtë dhe asë qëfar do, kur përfundojnë ato debatet të mëdha, fillojnë e flasin për seks. Për gjërat bukra. Donë, është pika ku pajtohen të gjithë. Pashteta Meka, e duam lumturin.
Ju dhe më dhënë vide në dhejtat kërësisht, kur e keni, po, keni qenë student, ma i mendë më në keni kam pa dhe fotografi, gjirime, të asaj kohë ku ju në kanë studentat në protestat, angazhimi, në manë ju keni qenë me tafërt, me kraun, patësor. Një mendimi yti për Zotin Rugova, të mënë, si pas teje, kush ka qenë Ibrahim Rugova, që ka qenë? Si personalitet, si njeri? Kjo është një gjë që unë e mendoj shpesh. Edhe në një libër timin të bombën Beograd, kam pas rast me shprej në rreshta, është diku ka fillimi i libër. Unë shpesh bi në debat me miqët mi, qoftë njerës cilët kanë qenë bashkëmendimtarë të kohës, për shkak se Milazim Krasniqi ka qenë bashkëmendimtar i kohës me presidentin Rugova. Apo me njerës cilët vazhdojnë të jenë në deklarativisht në atë frym, ata thonë për presidentin politikan. Presidentin nuk ka qenë politikan. Presidenti ka qenë një njeri vizionar dhe mendimtar. Pse po e them këtë bon, mendimtar dhe vizionar. Sepse ai është një, ka qenë njeri i ideve, nuk ka qenë njeri i detajeve. Njeri që li ka kriju mantrën, dhe më thonë atë bazën, bitë cilën gjithë kemi vepru pastaj. Pastaj në bitë cilën dhe kena pas mos pajtime, metodologjie, në gjëra, po ajo ka qenë koncepti. Në që ne, Don është ajo ka filluar gjithan atë kohë kur presidenti ka thënë që pavarësia e Kosovës është kompromis, por jo me Serbinë, është kompromis me bashkësinë ndërkombëtare, sepse prirja jonë natyrore është bashkëpunim me Shqipërinë. Dhe nuk ka ndryshuar kjo. Prej sa kanë kaluar 30 vite gati për kalojnë, kjo nuk ka ndryshuar. Edhe kohëve të fundit kur ballafaqohemi me këto fenomene të fundit globale, terrorizmi, për plasjet civilizimeve. Presidenti Rugova nëse ka në i merit, është një merit shumë e madhe e ti, e cilën historia asë njëherë nuk ka me mujtë me anashkallu. Në njerëzit mund të më spajtohen tërë ditën, po këto nuk mund me muhu. Është aje ka bindë për herë të parë, ne në harë një lider, që e ka bindë botën që shqiptarët nuk janë anadëllak. Që shqiptarët nuk janë njerëz me bisht. Që shqiptarët nuk janë orientalist. Don e ka bind botën këto, ka orë një lider i cili e ka bind botën që ne jemi popullin Anës Terezë. Edhe i cili duan e ka bind botën që shqiptarët janë popull tolerant, janë popull tamam evropian, se çka do të thotë që jetë evropian? Të kesh shumë kultura, shumë bindje edhe të funksionosh si një shoqëni. Shqiptarët kanë shumë kultura mbrana vetes, von religjioze, krahinore e tjera, don që neve na erna duken shumë kiamet ato punë, por megjithatë funksionojmë si një shoqëni, si një trup i përbashkët. Po çfarë është evropian? Kjo është evropian. Është shumë lehtë të jesh evropian me një njerëz që mendon sikur ti flet sikur ti, i ka të gjithë vishët sikur ti, krejt është njëjtë sikur ti, shkon xhami ose në kishë sikur ti, s'ka asnjë dallim me ty. Jo jam evropian. Jo, nuk je evropian, nuk je liberal. Edhe ky presidenti Rugova e ka bindë botën që na nuk kemi anadollak. Deri në atë kohë njerëzit na kanë identifikuar ne kush i mban mend ato far regjistrimet e raportimit e lajmeve të asaj kohë, na kanë identifikuar si tillë, don si mbetje otomane. Si mbetjet për andërisë otomane në Evropë. Dhe si tjilë ta duhet mi shkel, duhet mi shtyp, si ta në rezik për këtë botën. Dhe prezidenti Rugova e ka ndryshu këto, që asë nuk kemi anadolak, asë nuk kemi lindor, sikur të shikimia që e ka instalu, tash me të mire, me të kezë, të mon ato gjikon historia, po të shikimia në Verhojgjës, komuniste, ne ka identifiku me lindin. Që shqiptarët janë identifiku me këto, lindor ideologikisht si komunist, edhe linë dorë në kuptimin orientale anadolak. Edhe prezidenti Rugova ka ndryshu këto. Me ato që ka vepru, e ka bindë botë që ne nuk kemi njerëz në bishë. Dhe kjo është mënoj merita ma modhe. Gjitha tjera të pasta janë për menimin tem, janë detajet që të jenë hapura për... Edhe kjo mund banë krenar që në atë filozofinë ati njeri unë e kam gjithë vetën, në identitetin tim, në bindjet e mija, qoftë religioze, qoftë kombëtare, qoftë kulturore, mos, sepse unë jam evropian. Unë mund të jem musliman me bindje, me besim, por unë jam evropian në formim, jam evropian në kulturë. Edhe kjo është shumë është me rëndësi që kjo e ka gjetë një artikulim para botës, të përton që unë mos njënë si kilet, pse unë jam i tilë. Njerëzit harrojnë që këto e në debatë shumë të kota të detaje, edhe po në alim këtu, sepse faktikisht kjo është një tipë që s'ka... Sigurisht që ka shumë për thonë në drejtim, po du të pysë edhe për LDK-n. Në mund t'i ke qenë pjesë, ki meq shumë në atë parti, sigurisht ke meq ku do, po flasë dhe për shkak të angazhimit në t'kalumen.
Një vlerësim, po të lutëm sa ma shkurt, për shkak se edhe me kuën jemi pak ma... Vlerësimi jëtë për LDK-n, atëhere, sot, tu i pas parashyshe dhe zhvillimet e fundit që i patëm në këtë parti. Dhe më një gjatë, bëthan, Lidhja Demokratike e Kosovës e asaj kohë, kër unë kam qenë i afërt me figurat kryesore të Lëvizjes, Lidhjes, ka qenë tjetër gjatë. Që do është tjetër gjatë? Nuk është për e njëjtë atë gjatë. Dikush mundet me thonë është krejtë normali kjo, edhe është krejtë normali. Ajo ka qenë i Lëvizje popullore për Atdhej, për Kosovët pavarë, për emancipim shëshnisë, dhe një lëvizje që është ka dhonë kontributin e vetë që ne të vazhdoj shkollimi, të vazhdoj shëndetësia në ato kushte që kanë qenë, të mos thyët njëja jo. Që është diçka tjetër? Unë nuk e gjej vetën të kjo sot. Unë nuk e gjej vetën të ideja që pas qenë kemi diçka pak më ndryshe për aty në tjerëve. Është shumë interesante që sot të gjithë liderët i thonë të njëjtat gjëra që janë thonë më herët. Don reciklohen të njëjtat ide. Don nuk ka dallim në ide. Edhe ato dallime në ide që shiten nuk janë dallime thelbësore. Kështu që kjo është don kjo është për mua e thotë gjithëm. Kështu për atë them mund të jemi pa përfaqësim. Çka nuk do të thotë se unë nuk i ruaj raportet, unë dëshiroj të jem miq me të gjithë. Dëshiroj të kem raporte të mira me të gjithë. Kam kriju miqësi edhe me armiqtë e dikurshëm. Të zonë, kam pas një rini jo të letë. Dhe është pa që bëhat me armiqtë, nuk bëhat pa që me miqtë. Edhe unë jam shumë krenar me vetën time që i kam te kalu, kam arrit me te kalu disa gjëra. Jam shumë krenar që mas 20 viteve kam fol me Albin Kurti, për shumë. Së kemi fol 20 vjetë. Kemi qenë shok shkollë. Politika ka pëtë vetëm. Jam shumë krenar me atë punë. Edhe do të jam shumë krenar që edhe ai ka reformuar shumë në idejtë e veta, që sot përfaqëson diçka që shumë njerëz e mendojnë, që nuk ka punë vogël ajo. Do të thësh artikulues i zonës së rinisë nuk ka punë vogël. Problemi që elita politike sot e ka që nuk e artikulon zonën e rinisë, po nuk e artikulove zonën e rinisë kujoske, harrohat më bet. Do të jeni klubi ca pleçve ose ca trive që janë mendime pleç. Po nuk ka artikulove zonë e rinisë, kemë kur gjohë. Që që nuk është arritur e vogële ajo dhe albinit e disa të tjere. Që që unë jam shumë i lumëtur që sot kam gjithë që të sinë time, edhe jam shumë i lumëtur që njerëzit e kanë pranu këtë. Dhe, politikisht ndihemi pa përfaqësim, jam duke shkru diçka për këtë punë. Pse po e them, jam duke shkru një libër të shkurt të pa përfaqësuarit, nuk është shumë i gjërë, nuk është shumë i gjatë, i gjërë në menime dhe i gjatë në gjërë si një qatësi. Dhe më zësot njerëzit janë pa përfasum, ndijen pa përfasum për politikës, ndijen të pa përfasum për shëshnisë civile, sëpse shëshnija civile u bo një trampolinë e politikës, futët aty, mu bo interesantë dhe më fund politikë, edhe ndijen pa përfasum për media, sëpse media dhe më shqit shpirtin, media dhe më bo pjesë e biznesit. Mon, sot oligarkë më të mdaj janë pronarë të medjave, edhe ato media janë në funksion të një ideje caktume, qoftë biznesit, qoftë kjo, vjen pjesë e shantazhit publik, që i bën njëri tjetrit, do ndjen pa përfaqësim për kësaj. Ti duhet të shikon televizor se duhet me pa. Jo sepse kemë marrë diçka. Don, është kriju një distancë, distanca parë për partive, distanca dytë për shoqërinë civile, tash edhe distanca tretë për mediave. Don njerëzit ndjen që janë në një farë lloj getoje intelektuale, nuk dihet i përfaqësuar për dikun. Dhe kjo kategorie të papërfaqësuar në Kosovë sot është shumicë, si në Kosovë, si në Shqipëri, është shumicë. Dhe nuk është shumica e heshtur, si thonë diçka. Thjesht është shumica që është duke prit. Dhe kjo shumicë ka dy zgjidhje. Ose ik, siç po ndodh, ose një ditë artikulon mendimin e vet por në një formë dhunshme që shoqërisë tonë nuk i duhet. Për mene këtë librin që the, nëse është libër apo thjesht një linjë të lojtë po. Ese e gjatë. Qka pritë tjetër për Albatrosit? Po, unë jam duke investu shumë të kjo të po përfasuar, e të është një 20 leksione, do 20 leksione jo me qëjtë, po 20 shtyllat pa përfasimit, 20 shtyllat pa përfasimit që i kemi, që menojë që sot nga përkufizojnë si qenje neve, dhe sepse na e sot thjesht përpiqemi mbijetu, dhe kjo e i problem. Njerëzit nuk jetojnë, dojnë me mbijetu. Nëse donë me jetu, shkon Gjermani, shkon Zvicër, shkon Angli, kjo problem.
Unë e di që elita politike kjo konvenon se ma pak njerëz këtu që bëjnë probleme. Këtu një konvenon njerëzit e shkullum me shku, sepse njerëzit e shkullum nuk artikulojnë menime, nuk artikulojnë rezistencë. Unë e kuptoj ato, që është një interesin e tyne, për nuk është një interesin e shoqërisë. Kjo është ajo që janë të investu. Nësa kam dy projekte tjera që nëse kam shëndet, sepse kohët fundit këm pas probleme pak për shëndetje, me i realizu. Dyta është, e kam një përmbledhje të 12 letrave të dashurisë, cilët është një narracion shumë interesant në mendimin tem, diçka e re për lexuesin tem, stil. Unë përpiqem që në librat temi, në Instagram, në Facebook, ajo është bot tjetër, të kemi qartë, aty funksionohet në 5 rreshta, po në libra është diçka tjetër. Në libra unë përpiqem të jem i ndryshëm, nëse si në libra të sjell diçka të re. Në këto 12 letra dashurie, mendoj që kam sjell diçka të re. Dhe sa e kam edhe një libër tjetër që do flas për do i rikthehem temës së luftës. Von libri im i parë Bob Beograd ka filluar me luftën. Do i rikthehem temës së luftës. Nuk po zbuloj diçka më tepër, po do të përpiqem që me i thonë ca gjëra që ndoshta para sikur ta kisha shkruar librin para 15 vite nuk kisha më pas guximin që e kam sot me i thonë, po këto e kam menduar dikon për vitin 2020, nëse jemi gjallë shnoshe. Erat, unë përderisa kam jetë, nuk e kam ndërmend Kosovën mundal. Gjej knatësi që i bëj ca njerëz nervoz. Dhe gjej knatësi në faktin që njerëzit, domethënë, nëse s'kan ndaj aktivitet tjetër, e kanë atë aktivitetin me shon Facebook Albatrosin. Vetëm mund të vazhdojmë. Se jemi nga fundi Albatros, realisht kemi kalu goxha shumë kohën, po munduhemi me ra më shkurt. A ka diçka që i ka ngel peng Albatrosit? Fok, unë e thash më erët, një nërë më duke të thuj se 60% kujtimeve të mija i kam fshi. Si urt kisha mundësi prapa më këthy në ko, Albatrosit politikë e kësha thonë ca këshila. I kësha thonë mos të jo njerëzit me kesë përdorë sinceritetin, energjin, entuziasmin tanë. Që më kam qenë i ri dhe si i ri njerë ju bë gabime. Kësha me jadhon ca këshila, do të thotë që tila. Në anën tjetër më ngel peng që s'kam dashuru më shumë rru. Ngel shumë peng, thamë të vërdetën. Ngel shumë peng kjo punë. Se mendoj që sot do isha më i lumtur. Mendoj që sot do isha më i buzësish. Edhe pse e treta dhe kjo pengu, ndoshtë do duhet do ishte numër një. Pse nuk i kam kushtuar anësi disa njerëz kur i kam pasë. Në sinë radhë parë nanës teme, mamin temë. Si krejt tjertë dhe katarë, ka menu që ajo do të mpretë gjithmonë aty. Vjen i ditë si shte ma. Edhe është një pengë shumë i madhë një dhe ka. Edhe... Ajo që ka urejt e vetja është që atë gabim vazhdoj me e bo. A ka frikë Albatrosi edhe prej qka? Frikë. Ka shumë ka rikëthy frika për vdekjes ka. Po kjo është njërzore. Edhe no. Kësarë ndjej të rënditjen shëndet të kapa, ja. Po kështu fobi, si thojnë në Prishtinë fobje, fobi e kam lartësit. Edhe pse, nëse më pyet dikur si kishe pas dëshirë me vdek, unë e kam thonë, kam dëshirë me vdek në avion, në eksplode, në avion, ama t'jem vetë, jo me një mimar të qafë njërës tjerë. Po e kam fobi lartësit, do më thonë, më rëngjit shumë lartë, me pa poshtë, wow, kiamet. Si dhe gjithmonë shë andrë, dhe kur shë andrë, andrët matë frikshme në turatë. Ke që thojnë ta të Shqipnis ke qenë qënë mamaje? Nuk kam qenë qënë mamaje, po do të doja të kur të kisha qenë qënë mamaje. Do të doja shumë të kisha qenë qënë mamaje, sepse besoj që do isha ma i mirë në shtë sot. Libri edhe autori që për ty janë numër një? Herman Hesse edhe Ujku i Stepeve. Donë është dësa të autorve të kuj. Janë dy libra që kanë kriju mu, shtë shumë. Është Ujku i Stepeve, nga Herman Hesse, që kam lexu si shumë i ri, edhe, wow, e kam gjetë vetën e gjithë shkronjë, edhe është Kush e solli Dorontinën të Kadares. Ta që kush më thonë, Kadareja ka shumë vepra tjera të mira. Po, unë kam qenë i ri, 17 vjeçar, kure kam 16-17 vjeçar, kure kam lexu Kush e solli Dorontinën, edhe e kam gjetë vetën të ata herojtë e asaj vepre. Është thrilleri i parë artistik në gjuhën Shqipe. Edhe ja u rekomandoj njerëve ta lexojmë me një frymë tjetër se mendoj që aty Kadareja ka dhënë shumë për shqiptarët
shumë më tepër në mendimin tim se në disa sendit. Të dy vepra, këta dy autor, dhe më thonë që. Ta prap të shqiptarë një kadarej në kemi, s'kemi tjetër, fatkesia jonë. Albatros, jemi në fund edhe kisha dashme e përmbyllë këtë intervist me dy gjana. Ku e she Albatros i vetën pas 10 viteve, edhe një mesaj për gjitha da fansa tu, lexues tu, njerës që edhe kanë me na pop, edhe nëse nuk janë. Po, pra që na shojnë. Po, pa tjetër. Ata që janë du na shojnë momi dash. Të thënë, a, që po vëllet bëtali që këtë. Mirë, edhe ata që na shojnë, se jo. Mesajë është që tjenë, onë mos bëjnë kompromis me gjërat cilët ja u përkufizojnë lumëturinë. Ta është dikur shtot, është kjo bëllë vetja, po kjo bëllë si klishe, ku kur s'pe kuptonë që ka do me thonë në këtë marë. Edhe unë kam mendu shumë, si mu i me e thonë ndryshe këto bëllë vetja. Mos bëni kompromis me gjanat që ja u përkufizojnë lumëturinë. Po e hupët lumëturinë i keni hupë gjitha. Sjeni asë për shpi, asë për shëshni, asë për asë kemë. Mos bëni kompromis për këtë punë, fare. Është koha kur nuk duhet me bëhë kompromis. Tha, jetojmë me një kohë ku, po ti ku treni, iku, nuk thejet ma. Man, e tila shkova, është që mos bëni kompromis. Kjo është mesazhi im. E tjerat, ku e shoh veten, s'di. Unë jam pajtu me faktin që mund të mos jem nesër. Kështu që duke pa e duke ba. Politik, jo. Ato të e them, politik nuk e shoh veten, s'pa ku edhe për 5 vitet e arshme, 10 vitet e arshme. Pas taj nuk i dije, sepse njeri ju... Kushtëherën artistikisht edhe mund... Po erdhe në fuqit pa përfaqësuarit edhe mund t'jesh atë. Unë nuk menoj që vinë në herët pa përfaqësuarit në fuqi, por nuk e edhe nëse e shoh veten në politik, nuk do e shoh veten si pjesë politikës. Unë e mendoj që në këtë shoqërinë tonë duhet të ketë njerëz që merren me politikë, por që janë të pavarur në artikulim, po edhe në përfshirje. Nuk mjafton të jesh i pavarur në artikulim, po je i përfshir. Duhet të jesh i pavarur edhe pej përfshirjes. Ka nevojë për zëra që kur dalin televizor, njerëzit flasin, thonë ky s'ka konflikt interesi. Ky s'është në biznes me këto, nuk pi kafe mas akshami tinës me filanin për biznes me këtë politikan anë, ti mush me pi kafe se dhe ata e njerëz, i kemi shumë, po jo për punët politike, thonë, dikuj që njerëzit duhet t'i besojnë. Menoj që kjo shëgji, nëse në i herë futën politik, do jetë vetëm këtë kategori. Thonë, jashtë politikës me dhonë menim. Albatros, faleminderit për kohën, faleminderit që na mirëpritën në konakun tuaj këtu lëvizës, nëse më thënë, dhe faleminderit që gjithë e kutë të ndalesh, po thëmë, në këtë studio të improvizuar të konakut. Shikues të ndëruar, me kaq po e përmbyllim intervistën me Albatros Regjajn, e shihemi me mësafirët tjerë në ditë tjera. Vem është se dhe shumë hapër, shumë botërisht, sinë që e shkatë direkt. Konkretisht, sa është e vërtit? Ajo është që kam për cilë, për zdo ditë. E dhe nëjë momentën për nga vitë, se nuk në zëjtë, për e nga vitë.